atij që ndihet inferior, s'kena që mi bë atij, vjen na ngacmon. Ne vina, ne vina me zor po pres. Na Mos prit shumë. Informacion nuk jam e vinë, Jo, kur. E bëri dhe këtë? Ne kështu e kemi, jemi të pandashëm. Jo, unë mbylli, s'ka gjë, unë nuk dua të zgjatem shumë edhe nuk dua që të marrim shumë kohë për veten tonë, se ne gja jemi në ato punë që jemi dhe marrim atë vëmendje që marrim. Jemi këtu për ju dhe duam të dëgjojmë pak më shumë nga ju, kështu që ju uroj shumë suksese të katërtve dhe mbi të gjitha suksese në atë rrugëtim që ju pret. Jo, s'kam ndonjë debules për ndonjërin, me thënë të drejtën, dhe sot kam ardhur për të gjithë. Jo, Nevina ka Ju uroj shumë suksese, po, veçanërisht. Ju uroj shumë suksese në rrugëtimin që ju pret pas Big Brother, sepse realisht keni qenë të jashtëzakonshëm të katër dhe jam e bindur që do keni një rrugëtim shumë të gjatë përpara jush të katër. E thash, e thash, ju të dëgjoje. Shiko, po justifikoj që të ndërpres ndërkohë. Ja, po Tani, që të bëjmë, që të bëjmë, Mos u mërzit. që të bëjmë. E kishte të debati, do të me bëj pyetje. Mbaruar akoma. Ke mbaru? Jo, që të bëjmë atë, që të bëjmë atë që bëjmë më së miri, i japim pak pyetje katërshes ton.